Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Albana. Unë jam Denisi. Dhe sot, më në fund, pas 2 vitesh e gjysë në kanal, do të bëjmë historinë e njohjes. Wow. Jemi bashkë? Unë jam Denisi. Kemi 6 vite që njihemi. Ndërruar. Dhe që njohje? 6 vite që njihemi, 4 vite që jemi të rritur dhe 1 vit që jemi të fejuar. Wow. Dhe njohja jonë, është njohje shumë e thjeshtë. E thjeshtë në shkollë. Por që fatu i deshe ashtu, sepse unë se fillim vazhdova një shkollë tjetër për inxhinieri mekanike tek Universiteti Politeknik dhe aty vitin e parë isha shumë mirë. Vazhdova semestrin e parë, dola shumë mirë, vazhdova semestrin e dytë, pastaj më hyrën kokë ajo ideja për televiz në Angli. Kisha një mundësi shumë mirë që televizja pa vetëm me kartë falco, po pas nevojë kalojmë me kamion dhe liqe se ndonë të rëndonë më atëherë. Edhe, okej, vendosa që të thasha, kam ngellë. Edhe pse, shumë, kisha ngellë në ca provime. Pse kisha ngellë me vërtet me ca provime? Në ca provime kisha ngellë, por në vjesh kisha mundësi t'i merja. Por, u thash kam ngellë, sepse doja që t'i kena ngli. Por, prindrit, si gjithmonë, kam ngullin, jo të mbarash shkollën. Në mbarash e shkollë. Babi Idris. Edhe, unë vendosa pasaj që të vazhdoj prapë të inxhinieria, vazhdova gjysë vitin, por në fund thash, okej, nuk më pëlqen më, bëra reaplikim që të vazhdoja një shkollë tjetër. Aplikova si është procedura edhe i herë, dhe të fati deshe për histori. Ishte fare rastësisht, sepse si fillim s'po dilte asnjë shkollë, por ditën e fundit që po... Ka qenë ai viti që ka qenë eksperimental në për universitetet, për fillimin e universiteteve në Tiranë dhe ka qenë një vit që shumë student nga Afrika që nuk do mundin të fillonin shkollë, shumë filluan për shkolla private, gjë të tilla kështu. Po, edhe unë i përgatisja letrat në atë kohë që të vazhdojmë privat. Por ditën e fundit që do bëja një aplikim tek privati, pasi isha interesuar gjitha, hap telefon thjesht ta kontrolloja. Isha më çon në tezës. Në tavolinë, më tha pëse se është shefet dhe i herë, por shefja kur më këshin dalë disa histori, geografi, anglisht, dhe vendesa për histori. Pasi gjithmonë më ka pëqy historia, me tina realis. Nësa, dhe unë, si që thash, ka qenë ai viti eksperimental, dhe kam pritur shumë që të ndilë të shkolla. Më doli gazetaria e para, gazetaria për në Elbasan, nuk e di sepse i kisha hedhur thjesht për mbushur ato 10 vendet. Ajo më doli e para, po, pastaj kam pritur shumë, kaloj një javë, dy javë, kisha aq shumë frikë, aq sa kisha vendosur edhe unë, po mendoja që futesha në shkollë private. Mirë po, fati dishi një ditë të bukur, matë më dilte, gjullet tërsia, historia, geografia, këto lëndë shoqërore. Dhe unë thash të shkoj për histori. Wow! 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 Ske pa mirë, gjithë. Dhe shkoj registrojnë për histori, dhe kur jam futur unë në klasë, dhe qërin qitë klasa plot, dhe unë kam pyrë aty. Më të të lumë sa po registrova, ti ke qëra të të lejtë nësë? Nuk ke majmen qatë ditet, pa që, se më kam marrë dhe një javë mrapa. Një Shtu unë isha gjithmonë në bankat e para, banka e para 2 të 3 maksimumi me gocat, ndërsa Denisi ishte në... Isha gjithmonë në fund. Dhe nga ana tjetër. Dhe ka qenë në ato bankat, sepse klasa ka pasur 150 student, merë një vetë me mëndë, do më thënë, që zë në atë ditë e para, kur... sepse pasaj u ndalë, bënë 3 bashkë, 2 bashkë... Po, po, që bënim leksionet edhe këto tjerat. Dhe përshtypja e parë, kur unë të kam parë ty për herë të parë, kemi qenë të gjithë tek korridori, për të përgjë për të hyrë tek sala e madhe, dhe kam qenë me Erildën atë ko, Erilda, dhe kam qenë me Erildën dhe Denisi, ka qenë komplet i veshur me të zeza, me gjitha të zeza, dhe me kufje në vesh, vetëm në një cep aty afër derës, dhe tek pull serios, është ajo shpje. Po ngjaj muzikë për çefin tëm. Po. Nuk më intereson të çon atë vendim. Edhe tani unë shoh, edhe i them Eridës që atë shumë ti flasim atë shumë se gjyra është si po rri vet. Dhe nuk kemi nisur për të folur atë ditë, nga që s'kemi folur atë ditë dhe nuk shkuam kurrë, domethënë tek Denis. E më vonë që personi i parë që kam folur, domethënë
kur kam qenë vetëm jashtë, ka qenë Arismona. Çerdhe pyete. Ato ti për historie, po e thash. Pastaj nga tropoja. Dy tropoja. Ne nuk kemi pasur fare komunikim për të paktën një muaj, ndoshta ose dy muaj, fare as për asgjë. Dikon 8 orë deri 10 orë nuk është se kemi folur. Jo, fare. E a parë që kemi folë ka qenë... Prit! Për parë së të kemi folur, që farë kështë dyra për mua ti? Ashtë një gotës e mirë. Duke thëmë kështë janë gotat e mirë a shu, dhe... Një dore më që përmendim Davlin është edhe zënjim shë. A ti më bërë kuriosi? Më bërë kurios, pëse... Okej, paka shumë i njënim si ftyra, por nuk është se fiksoj emrat. Me emrat jam mërësish keqë. Atë pastaj pa vazhdo. Pastaj shofu një follow request. Ja. Ora fes kard më mbrapa. Po kard më mbrapa. Kard më mbrapa pasi jemi rastisht që ul një grup shumë i madh në kafe, siç bëhet pas çdo seminari ose pas çdo leksioni dhe në asë aty nuk kemi pas komunikim fare, thjesht nuk kemi prezantuar se ka qenë atë grupi që ne uleshim gjithmonë për të pirë kafe. Ishim dhe klasat ndryshme. Ishim dhe klasat ndryshme, po. Ta ishim grupi A, ne ishim grupi B, orarit të ndryshme, nuk është se që lëvim gjithmonë. Po, pastaj kalojnë ca kohë të mira, mund të them, që në fare, dhe më thënë asë edhe një dhe komunikimi, asë Instagram, asë edhe një fare. Nisa kam ishim, ti është like, po, jo që flesim bashkë. Po, kjo është e gjithë ideja e komunikimit. Dhe nuk e di se kur ka rifilluar komunikimi, nuk e di fare. Këtë se mbajmë. Këtë se mbajmë në se filloj. Këtë se mbajmë në se filloj. Jam shumë e bindur që nuk ka shkëtur Denisi. Ja këtë fillu në replay, shumë. Po. Që se që nga së manim një tjetën në iherë. Po, sepse... Në replay me... Sepse... Si të unë e të rrisa Denisi në Vega. Sepse kemi pas dy Denis, kështu që përshëndesim dhe Chase-in. Dhe i thrisnim nga mbi emri për t'i diferencuar nga njëri tjetri. Për t'i dalluar nga njëri tjetri. Dhe këtë e thrisja gjithmonë Dega. Dhe këtë tani, gricej, kështë filluar që t'gricej. Dhe në një herë kështu, dhe mua më thoshte greke. Duke qenë se jam nga Korça, dhe gjithmonë zihëshim, unë i thoja o slav. Duke qenë se është nga Tropoja, nga veri Shqipëris, dhe është më afër i Jugoslavis. Nëse më thënë. Shumë e gjithmonë zgjeshin jo po slavë, po grek, jo po këtë jo pa. Ne nuk e thrisim njëri tjetrin në emër. Edhe nga skllavë greke. Nga gjëra i profesorit që thosha grek. Sa ai profesori ishte nga Korça. Dhe pa pritur pa kuptuar, ne kishim filluar që të flisnim të gjithë kohës. Okej, flisnim gjithë kohës si shok. Dhe aty e kuptuam që ne ishim shok shumë të mirë, sepse për çdo gjë që ndodhte, po kjo që tha kështu, pse e tha kjo këtë, dhe më thënë diskutonim për çdo gjë, dhe nisi më tregon të çdo gjë, edhe unë i tregoja çdo gjë. Pasaj kështë në momente që nuk e di pse, ose ja lija unë sim, dhe jenë kështu, zërisht, merë që anë e dhe, u kujton të kjo pasaj që s'kështë folur me mua, dhe thoshe gjithmonë atë frazën. Jë më është njëra kështu që në këthe asë përgjigje, një greke, kështu që në këthe asë përgjigje. Dhe nuk e di pasaj kur filloj prapë momenti që neve kemi folur pa pushuar. Deri sa mbaron viti i parë, nisemi në vit të dytë, sërish të shohë shumë të mirë. Dhe nisi, sa herë që ulleshim neve në kafe, në qëtë mesaj ku jeni ullur, merte karinja dhe ulle afër meje. Dhe këto kanë qenë ato shenjat e para. Në herë edhe rëpt, e lirë në vanë rasisht aty. Favorit e gjithë mboshë. E lirë në carë, sa shoqet e saj, nuk e di. Jo, asnjë, sepse unë nuk kam pasurguar asnjërs që unë mendoj që të të mendoj ti për diçka më shumë. Do të thënë askush nga grupi shoqëror nuk ka ditur, përveç Irinës që i kisha thënë në vit të parë që ai lezet më i çuni. Ashtu. Kaq, nuk asnjëri, do të thënë s'ka ditë diçka. Asun ka shoqëri. Kur mund të ketë filluar pëlqimi im për Denisin? Fare 0%. Përveç sa Kristianës edhe Lentinës. Që s'ka qenë fare në shkollë me mua. Dhe si që po të regoje që ullin ishim në kafe, kemë shkon të mua mesaj, gjithë në pëthin mua ahë ku është Denisi, dhe më thënë, po ishin gjëra që nuk i kisha vënë rej, si tu ashtë, deri sa vini një moment që po bëhi shumë e dukshme. Dhe më thënë, sa herë që vite, rinte u lura për aty, nuk përfshin e fare në për bistat me tjerë, dhe më thoshtë të më të rëgonte në një gjokë shumë për qefin e ti, për të rezin e ti.
Na se mua veti më shumë bash se me tjetë. Po, gjithmonë shumë edhe... Besoj diku për parë se nuk niseshin me ekspedita, dhe nisi fillu shëqërin me dy gocat tjera, me Ajde dhe me Artiolen, që kemi shoqë të përpashta. Dhe unë nuk e di sepse fillova të ndisha gjeloze. Në më dhe ndisha gjeloze për çdo vajzë që i afroj Denisit. Dhe sa e shkoja në shtëpi, shkoja për balë pasyrës dhe i thoja, dhe gjo këtu. Ti atë e ke vetëm shok, për çfarë dreqin bërë, çfarë dohet ty, për çfarë, çfarë bën ty? Pastaj thoja, po jo, pse ai vjen dhe urrit afër me kur ne vemi në kafe? Po pse ai rrim ngacmon? Po pse ai rri kujdeset për mua? Po pse ai thot, a ke ngrënë gjë? Ka marr burek, do marr edhe ty, po i ke poshtë bli ujë, do ujë dhe ti. Do të thënë rria dhe i mendoja këto gjërat kështu shumë gjatë derisa ikim në ekspedita. Ekspedita kanë qenë shumë qef, do doja shumë të rikthehesha edhe një herë në universitet vetëm për këtë arsye se ka qenë periudha më e bukur që mund të kemi kaluar. Derisa neve shkojmë në Shkodër dhe unë bëj një koment. Siç e dini të gjithë që turat shkodranë janë shumë të pashëm. Edhe Denisi ishte përpara me Aurelin, me Albina, nuk e di, me gocat e grupit. Kështu dhe unë isha me gocat e tjera të grupit mbrapa. Edhe se si themu kështu që sa të mirë që kanë këta shkodranët, edhe vetëm kur këtë njëri kohë kështu, edhe gocë. Unë aty ka me dosë bullën. Thash, okay, unë kisha dyshim që kishte pëlqim. Se, okay, vetë pëlqeja, sigurisht. Por ka pas, por, atë periudhë ka pas shumë gatsmime. Duhet sigurosha. Dhe shumë gjelozi se kemi qenë edhe në autobus. Unë do me kështë shumë mirë se bje përqeshe të tani. Alisa, thot, kishte edhe një shoqe një story me mua. Edhe më thot mua që, o Albana, o të raftë e mirë, ashim ka shkujt një shokë, është shumë që një mirë këshu. Më ka thënë shi sa e mirë që ishin nga ke goca. Denisi, këthimi kokës shu, fraksion sekundi. Bab duke pak shu, që edhe unë që i thëja, po mirë, letëm që e falon në kryas dërin, që ta gjën të kjo e kupton. Pasaj shën dhe të tja, që dhe bëja foto me tjerë, që se kush në dërin të nësë foto, se mërë e amesh. Po, aty ka qenë ajo përruta që e gjenë... Kështë shumë gasmi, me shu. Dhe, deri sa vjen një moment, që Denisi dhe ikte për punë në Velipoj, po. Dhe neve nuk e di se si erdhi një moment që i shiftohen shumë gjërat. Do të thënë, nuk flisnim më shumë si shok, ja kthenim përgjigjen njëri tjetrit një herë në aq, këtë janë ne këto kështu. Dhe lëm që takohemi sepse unë kisha parë që Denisi ishte i mërzitur dhe thash që po i shkruaj një herë që të më thojë që çka ka këto kohë që pse kanë qëndruar ai shumë i mërzitur, domethënë e shikoja që nuk ishte aq i buzëqishur sa ç'ishte më parë. E shikoja. Dhe e lam që takoheshin, fati jon i mirë është që Daja e Denisit e kanë shtëpinë shumë afër nesh dhe takohemi aty në një tek Frenci, tek medreseja. Dhe takohemi dhe unë kisha vendosur me mendjen time që t'i them ndonjë një gjë. Domethënë do t'i them ndonjë gjë për ta provokuar ose për t'i thënë që shikoj se kështu puna. Po, dhe ishte i mali zotë që i kjo së më lanë sa përpëndoja fjallin. Shiko, e me tjeta është që e kisha vendosë, që do i thosha, shiko, më pëllë që botë zbonë. Por ka qenë ajo nga ana të dyve që ne nuk dorim që të përshim shëqërim me njëri tjetërin. E shifnim, ne shkonim shumë mirë bashkë, kishim nga smime dhe këto, por, është ajo pjesa që reziku ndodhë që të vendosë në friend zone, Që është, ka dhe... Inke ishtë djerë i dashër, por dhe shkohet të si shokë. Besë që do prishin shumë edhe grupë shëqërorë, se nuk është njësoj. Edhe grupë shëqërorë do prishin, sepse normalisht ne rrinim gjithë bashkë. Kur dy veta të ati grupi së flasin, pasaj ca do rrinë me këtë, ca do rrinë me këtë. Edhe fillër shpërndarë të gjithë shëqërorë. Por... Vendosim që të flasim, të shohim njerë se si do na jeste. Që s'na ka jesë fare? Ajo ka qenë periudha më e vështirë nga aty, do më thënë që u kemi filluar të flasim. Okej, se normalisht fillimi është gjithmonë cute, i lezetshëm, i bukur, këto xhelozitë e voçka këtë janë ndej. Por... Okej, ka qenë periudha e tillë që... Më shumë ishim... Isha pak largë të sako, tramoj isha në Velipoj... Më shumë ishim të ndarë se sa të lidhur. Pastaj, jo... Denisi ka pas
e arsakonisht shumë shoqëri me vajza këtë janë dhe, dhe nuk vendosti një kufi si tuash. Dhe unë nuk ndihesha fare mirë dhe vetëm ziheshim, ziheshim. Vetëm xhelozat. I bëja blok, ja 3 ditë nuk i flisja fare. Domethënë ka qenë një periudhë shumë e keqe që as nuk do ta kujtoj, do filloj të zihemi prapë. Por mua ka qenë normale. Sepse ka qenë ajo periudha e tranzicionit për Denisin që duhet të kthehej nga një njeri. Gjithmonë. I dal që dilte me shumë shoqëri që janë në një person pak më të mbyllur. Ideja është kjo, sepse unë gjithmonë rreth në shoqëri kam pas një lloj gjarë, kom pas shumë shoqi, si me çuna, si me goca. Nuk është se në sa momente edhe keq kuptoni. Unë kisha një shoqi me një person për shembull, po thjesht shoqi, kishim muhabet, bën çaka, ndonëj. Nuk është se me po, kisha ndonjë mendim tjetër. Unë jam aty mendimin që shoqëria ka një kufi. Në momentin që je shok dhe shoqe, nuk ja bën kështu tjetri dhe as nuk e prek duke e ditur që ai tjetri është i lidhur. Dhe mos ta prekim këtë pjesë sepse do fillojm prapë të zihemi dhe jam shumë si gjithmonë sa herë përmendet. Sa herë përmendet. Siç e tham, ka qenë një periudhë shumë e keqe dhe më shumë kemi qenë të zënë se sa të lidhur. Dhe vjen një moment që kim thot mua pastaj që thuaj të shtëpis tënde. Dhe unë thoja me vendin tim, jo, sepse unë me këtë Robin më shumë po zihem se sa po rrita mam dhe pse të nxiton dhe pse të them familjes time. Deri në fillim të vitit të tretë, asnjë nuk ka ditur që ne kemi filluar të flasim. Deri sa erdhi momenti dhe ne e tham, shumë u gëzuan, shumë u mërzit. Shumë filluan na thonin, të paktën mua, që ai nuk është një djalë i mirë, juve nuk do ju eci, ai po tallet, apo këta diu se çan, ndërsa deri si thoshin që Albana është vajzë e mirë, mos ta. I përshëndesim se ata që kanë thonë kështu, se ata që kanë thonë kështu. Po, po, se ne prapë shoku kemi në fund. Prapë ne këtu jemi. Bashkë, ne prapë bashkë jemi. Dhe normalisht kishte ndikim shumë gjëra në të gjithë situatën. Pasi mbaroi universiteti, ka filluar edhe më shumë afrimiteti, këtë djali këtu filloi të stabilizohej. Dhe nuk kam qenë shumë i mirë, më sinqer kam qenë. Dhe pastaj vjen një moment që unë i them mamit, sepse unë po shkoja në shtëpi, shkoja në shtëpi me trëndafila. Dhe tani mami më thoshte mua ti ja ble vetë vetes edhe që të më thu, të më bësh mua sikur ja shipe mua, po më gatmoj mua më silin të rëndafila. Dhe di them, o mami ti ke seriozisht, unë jam aq bëdhëlla që sa të rëgjë lek për të rëndafila për vetën time dhe ti sjellë të në shpi. Dhe ja them mami të unë, dhe mami më bën vetëm një pyetje. Nga është. Edhe unë i them, edhe unë i them, edhe unë i them. Ma loke, ma loke. Ma loke. Ndeshën ja. Pastaj kalon disa pak. Tash më thot mu pse morë kët. Pastaj kalon pak kohë dhe unë i them babet edhe fillon t'ja them shumë me shaka, sepse fati im i mirë dhe e falenderoj shumë Zotin që babi është nga ato persona që nuk e vendos fare në siklet, që pse dole, pse bëre, e kam pas, më thonë, thjesht mjafton që unë mos ta gënjej as ku jam, edhe se kam gënjur kurr, gjithmonë i kam thënë, jam këtu, jam këtu. Më kam qenë me Denisin, nuk ka qenë nga ato persona që më pyesin që me kë je, gjithmonë i tregoja se ku isha. Edhe kur kam filluar të tregoj, i them, po ja kështu, kam qenë duke qiruar patate, do bëja qofte në patate. Edhe më vë. Çfarë po jash jam? Po. Po ta thonë, po kush merr ti me? Mama, pastaj më thotë që gjithë se unë të kam parë. Edhe unë i them. Ok. Mirë. Dhe Romi u mërzit pastaj, sepse i mori vesh i fundit, po. Romi, vllai i madh, ka qenë nga ato persona që nuk mund t'i thojë dot një gjë. Gjithasaj kohë, pa ndër në gjimnaz, zgudzoja t'i thojë dot ose një gjë që më ka smuaj se vinte vriste tjetërin. Edhe thashë dhe theme Elizete u mërzit atëherë që ja pse unë i marr vesh i fundit, po edhe po shiko se mami babi ti. Po i gji që, i gji kërë ka marrë vesh, ja pëtë atë të Kristianë për pani, se më shumë qeshër. Ja pëtë, unë i thëhe që shiko se Denisi ka qenë në Gjermani, dhe unë kam dalë këshu, kam dalë ashu, dilja me Denisi, juve ju thëhe që po dalë me Kristianë, këte janë dhej, ja pëtë, shi, ha me lirije,
shihe, hë, goca jote e mira. Ja shihe. Ja, pra e mira, goca jote ja. Ja, pa, si ka bukte, si ka bukte. Jo, pa thuju. Që ju pa qefi po ta. Po, kur e mori vesh që ishte tropojan, ne në lagji jemi vetëm me tropojan edhe me korçar, edhe normalisht kemi shkuar gjithmonë shumë mirë. Edhe kur kam thënë që është tropojan, ka thënë, "Ah, mirë. Ç'do të kemi këtu." Dhe sa tani thot ç'është ky tropojan nga Lushnja. Filluam masterat. Aty ka filluar dhe, dhe më shumë afirmiteti jon, zën ka Caviç, Savinin dhe Zhdukeshin, unë takoj pasaj vllajnë e matën Denisit, kushurinë kështu dhe kushurjat i kisha takuar gjithë që ishin Tiranë. Po mbushte mendi që ishte djalë serioz. Dhe që thash, akoma më shumë afirmiteti, gjitha këto gjërat kështu. Ndodhi karantina, filluan më pak xhelozi, më pak çdo gjë. Çdo gjë u kthye në normalitet. Pastaj Denisi pasi kthehet nga Tropoja, nga karantina, unë kam prezantuar me të gjithë fisin tim. Dhe la lëmidhën tim e Rahmet pase. Ja kam të rruar që si histori që këshu këshu, kam një djallë të ande dhe i ka qenë i dini lot nga sytë këshu kërë i të rgoja, unë edhe këta e pas këma. Dhe i bë shumë qefi që e takoj Denisin. Edhe gjysha normalisht, gjysha ime tashmë është, do më thënë, kod që flasë e marë unë në kamer për të folur, sës... Nuk është të fletë me mua, fletë me shumë e Denisin. I dhëtë, a, e merë kamer për shumë, edhe fletë shumë e pytë për shumë, dhe mësë në dajës që, po është Denisi? O, i je, po jam edhe unë. Tu, a, pse, gjo me ti? A i ke bërë që për të ngrënë, a i ke bërë këtë, a i ke bërë ata. Dhe gjithmonë në them jashtë që ti për tasë. Dhe kundër ta që ndodhë nga kërë flasë me gjyshën e Denisit. Gjithmonë një dyten, si është atë bërë, në gjithmonë në është lëdhë. Po, të ndërsa dada më thotë, po të tha që Denisi, më thuj mu si a thy unë kockam. Edhe... Kështu? Kështu. Edhe momenti që ne u fejuam dhe... I thash pra se fejushim, a e sigur të thash, se pasaj skap. Ju e keni par video në fejesës dhe pasaj bëm një hap akoma më të rëndësishëm pas fejesës që ishte bashkjetesa dhe këtë e keni par. Pasaj erdhe më këtu në madhë. Pasaj erdhe më këtu në madhë dhe ja ku jemi. Hapi tjetër, ku djetë, mund djetë? Dasma. Pa e dasma së mund këtë hapa tjerë shojnë. Dasma. Dhe ja ku jemi, ja ku jemi. Wow. 6 vite të përshkuara në 30 minuta ndoshta apo 20 minuta që ne flasim. O, që kanë hequr ata Ajla Mertiolën një herë me neve. Ky fliste Mertiolën. Po ç'a ti bëj? Kjo Darina mërë vesh ma shumë se kja. Por, që të nga ku jemi, jemi shqyrë zotit tashmë shumë, shumë të lumtur, është fix për të bërë marshalla, sepse zënka nuk ka pëthuaj se fare, dhe vjen shqyrë kjo periuda se është një periud që cije, yeah. Po ka ardhur ajo, ka ardhur ajo, ka ardhur ajo periuda që neve vetëm acarojmë njëri tjetrin, unë acarojmë maksimum me shumë gjëra dhe nisi bëndë njëtën gjë, por duroni dhe jepini kohë. Nëse vërtet doni dikë, apo nëse vërtet përqini dikë, sepse fundit do jeti bukur. Histori me fund të lumtur. Histori me fund të lumtur. Tani, edhe këtë video e bëm. Dhe dami, se bëm për në një. Tani e bëm video tani. Shumë faleminderit që na ndoqët, ju përqafojmë shumë virtualisht dhe shihemi në video të tjera. Shpërndani sa më shumë dashuri. Ciao. Good night.